Dashur bashkëqytetarë, mirëdita. Dua të ndaj me ju disa mendime në lidhje me zhvillimet e fundit në fushën e ekonomisë. Siç është bërë publike, qeverisja kriminale e Edi Ramës po vazhdon grabitjen dhe tjetërsimin e ekonomisë dhe pasurive publike të vendit me anë të koncesioneve kriminale që kanë për qëllim grabitjen e Shqipërisë për llogari të një grushti klientësh dhe ortakësh të Edi Ramës. Gjithçka tjetër ka ndaluar. Gjithçka tjetër ka marrë fund në këtë qeverisje, vetëm diçka forcohet dhe rritet për dit, vjedhja dhe grabitja e pasurive dhe parave publike, vjedhja dhe grabitja e pasurive dhe parave të qytetarve shqiptarë. Edi Rama është hajduti më i madh që ka njohur historia e Shqipërisë, një grabitës psiqik që vjedh çdo gjë që i del përpara. Dje u miratua në landfillin e Republikës, pra në vend grumbullimin e plerave dhe hajdutëve që strehohen në godinën e kuvendit të Shqipërisë, grabitja më spektakolare në histori. Koncesioni rrugës Milot Baldren nga Ndue dhe Agim Kola, me vlerë 296 milion euro për 17 kilometra. Vlera e koncesionit trefishuar, ish deputeti Partisë Socialiste, bashkë me dajen e ti, Gjokën, kanë marrë zbashku mbi 500 milion euro brenda më pak se 12 muajsh nga Edi Rama. Nip e daj 1/10 e buxhetit të shtetit. Koncesioni rrugës Orikum Dukat, Lorenz Gjikuria, me vlerë 70 milion euro. Vetëm ditë të fundit janë dhënë po kështu, si që kemi denoncuar, koncesioni inspektimit pompave të naftës dhe plazhe publike në pronësi private. Të gjitha janë koncesione dhe kontrata korruptive. Në përfitim direkt personal të Edi Ramës dhe klientëve të tij, pa asnjë përfitim publik, pas një përfitim për ekonominë dhe qytetarët shqiptarë. Formula e grabitjes është e thjeshtë. Në rastin e koncesionit rrugëve, fryhet me disa herë kosto e ndërtimit dhe mirëmbajtjes rrugëve dhe ndahen të gjithë fondet e fryra me Edi Ramën dhe qeveritarët e tjerë. Në rastin e koncesionit pompave, sikurse në koncesionin e plerave, koncesionin e shëndetësisë dhe gjithë llojet e tjera, formula është jep kontrata 10 vjeçare për shërbime pas një kosto dhe asë një rezik për privatin, me çmimet fryra, të financuara tërsisht pas një rezik nga buxheti shtetit, dhe pasaj parat ndahen me Edi Ramën dhe qeveritarët. Forma tjetër e grabitjes është dhënja e pasurive natyrore në përdorim apo për koncesione mbi burime natyrore, bregdeti, pyjet, lumenjt, malet, mineralet, po ju jepen privatëve gjoja për investime serioze dhe strategjike, koncesione hidrocentralesh, privatizime bregdeti, ndërtime në zonat e mbrojtura, të gjitha janë shfrytëzim pas një përfitim dhe as një leverdi ekonomike për qytetarin shqiptar i pasurive të vendit nga një grusht oligarkësh. E gjithë qeverisja e Edi Ramës tashmë është një aktivitet i përditshëm dhe i vazhdueshëm kriminal. Çdo akt, çdo veprim, çdo firmë, çdo vul e Edi Ramës dhe ministrave bëhet vetëm për të vjedhur, vetëm për të grabitur, vetëm për të përfituar padrejtisht, vetëm për të tjetërsuar pasuritë e këtij vendi. Ky aktivitet kriminal qeveritar ka sjell dhe vazhdon të sjell pasoja shkatërruese për vendin, për ekonominë, për papunësinë dhe varfërinë, që është sot në nivellet më të larta të regjistruara në 20 vitet e fundit. Do të vazhdoj të ketë pasoja shkatëruse ekonomike, shoqërore dhe politike nëse nuk ndalet. Spari, politikat kriminale të koncesioneve po sjellin dëme kolosale mbi pronën publike dhe mbi paratë publike. Bëhet fjalë për qindra milion me gjasa miliarda euro të grabitura dhe të shpërdoruara, bëhet fjalë për kapjen e ekonomisë përmes kalimit
të pasurive publike financiare dhe në natyrë tek privatet për dhjetra vjet. Së dyti, pasoja tjetër shkatruse është blokimi politikave ekonomike të qeverisë. Koncesionet, si që janë sot, do të paralizojnë të gjithë financat publike dhe do të bëjnë të pamundur çdo politikë publike në mbështetjet punësimit, pensioneve, shëndetësisë, tarësimit, apo të nevojave tjera akute të qytetarve të këtij vendi dhe fëmijëve tuaj. Të gjithë paratë e buxhetit për dekadat e ardhshme janë kontraktuar që tani. Këto kontrata dhe borxhi marramendës që vazhdon të marrë Edi Rama do ta shndrojnë çdo qeveri tjetër në një zyrë pagesash pa patur mundësi të bëjë asgjë tjetër. Vetëm që të paguaj këstet e kontratave afatgjatë që Edi Rama ka firmosur në çdo fush dhe për çdo gjë për dhjetra vjet. Taksa pagusit dhe buxheti tyre do të jenë thjesht kuleta për të paguar për dhjetra vite klientët e Edi Ramës. Së treti, veprimet kriminale ekonomike të Edi Ramës posjedhin shkatrimin e konkurencës në treg dhe të ekonomisë lirë, po zhvendosin nga tregu bizneset e ndershme, po pamundsojnë aktivitetin normal ekonomik, po nxjerrin nga tregu biznesin e vogël. Të gjitha koncesionet që janë dhënë janë monopole afatgjata që vrasin konkurencën në fushat ku janë dhënë, në transport, në shëndetësi, në infrastrukturë, menaxhimin e mbetjeve, në arsim, në energji dhe kudo, nuk do të ketë më vend për sipërmarrje, nuk do të ketë më vend për biznes në vogël dhe për askënd tjetër. Së katërti, politikat kriminale ekonomike të Edi Ramës do të sjellin shkatrimin e proceseve politike përmes kapjes së politikës nga këto interesa private. Sot e gjithë kupola e Partisë Socialiste, Rilindja, është kapur nga krimi dhe interesat e privatëve. Të gjitha politikat e saj janë kriminale dhe shkatruse për proceset politike në vend, nga vjedhja e zgjedhjeve tek çdo veprimtari tjetër politike. Për koncesionet kriminale dhe pastrimi masiv i parave në ekonomi, përmes ndërtimeve, kapjes sektorit bankar dhe kontratave publike, janë gjithashtu rrezik për sigurinë kombëtare dhe rrezik për destabilizimin politik, social të vendit dhe më gjërë. Ngritja e krimit ndërkombëtar shqiptar, nga trafiku i parave, trafiku i qenieve njerëzore dhe aktivitetet e tjera kriminale janë të lidhura me politikat kriminale ekonomike të Edi Ramës. Krimi është fuqizuar, ka kapur ekonominë, politikën dhe ky do të jetë destabilizimi total i vendit. Për mua personalisht, për Partinë Demokratike dhe për opozitën, zhdukja e ndikimit dhe pasojave të politikës kriminale, të grabitjes së vendit dhe tjetërsimit të ekonomisë publike në duart e një grushti kriminalesh dhe oligarkësh është emergjencë dhe prioritet kombëtar për qeverisin e Partisë Demokratike dhe të opozitës. Që ditën e parë të qeverisjes, para çdo gjëje dhe mbi gjithçka tjetër, ne do të ndërmarrim një operacion të gjerë të paparë e të padëgjuar ndonjëherë, me shtrirje nga Shqipëria në vendet e tjera për hetimin, zbulimin dhe ndëshkimin e të gjithë vjedhjeve dhe grabitjeve që janë bërë Shqipërisë. Ky operacion do të përfshi krimin një kuadri ligjor radikal kundër krimit dhe korrupsionit qeveritar, hetimi dhe ndëshkimi i gjithë veprimtarisë kriminale të qeverisë në fushën e prokurimeve dhe licencimeve publike. Prioriteti ynë do të jetë hetimi i korrupsionit niveleve të larta, hetimi i mashtrimeve me kontratat dhe fondet publike, rikuperimi i pasurive të vjedhura
përmes kontratave dhe koncesioneve publike. Çdo kontratë koncesionare, çdo kontratë shtetërore, do të konsiderohet si vepër e mundshme kriminale. Do të hetohet pa asnjë përjashtim. Pa asnjë përjashtim. Çdo ent dhe kompani private apo publike, çdo person privat dhe publik që është përfshirë në hartimin dhe miratimin e këtyre kontratave, nga juristët më të thjeshtë te kryeministri, hetohet pasuria dhe të ardhurat pa në Shqipëri dhe kudo që t'i ketë. Hetimi ynë do të përqendrohet tek gjurmoj dhe zbuloj origjinën e parave të përdorura, do të zbuloj destinacionin e parave të marra nga buxheti. Ne do të hetojmë parat dhe pasurin e të gjithë atyre që janë përfshirë në një mënyrë apo një mënyrë tjetër në këto koncesione kriminale. Hetimi do të përfshi pasurin e gjithë ish zyrtarve dhe zyrtarve të tanishëm. Ata ish ministra, ish sekretar përgjithshëm, ish drejtor e tjerë që janë larguar pasi mbushën xhepat dhe që sot po investojnë në biznese, në vila, në luks, në restorante, nuk kanë për të shpëtuar. Zbulimi dhe rikuperimi aseteve të vjedhura do tjetë prioritet absolut. Para që ju janë vjedhur shqiptarve dhe kanë përfunduar në llogari bankare në Qipro, në Singapore, apo në ishujt Kajman, dhe kudo. Para që kanë përfunduar në vila, në Rom, apo New York, do të zbulohen dhe do t'ju kthehen shqiptarve. Lufta kundër krimit, trafikut drogës dhe korrupsionit ka qenë prioriteti ynë kryesor. Tani, Partia Demokratike ka marrë dhe ka ekspertizë të huaj në kontratë të plot konsulence, të specializuar për hartimin e një programi të posaçëm për hetimin dhe rikuperimin e pasurive tjetërsuara dhe të vjedhura shqiptarve. Ne jemi në kontakt me agjensit kryesore për luftën kundër krimit ndërkombëtar nga Europoli tek agjensit britanike, holandeze, gjermane, italiane, të gjithë shumë të gatshëm. Po hartojmë disa ligje që tani për luftën kundër krimit dhe pastrimit të parave. Spari një ligj për ndalimin e legalizimit në ekonomi të produkteve të krimit që do të parandaloj investimin e parave të krimit në ekonomi përmes çdo forme, nga ndërtimet tek veprimet financiare. Kjo do të përfshi si parat e trafiqeve edhe parat e korrupsionit apo krimeve ekonomike. Së dyti, një ligj për përgjegjësinë civile të personave privat dhe bizneseve për dëmet nga korrupsioni. Qytetarët do të kenë mundësinë të hedhin një gjyq civil për kompensim çdo zyrtar të shtetit që i ka shkaktuar dëm buxhetit të shtetit dhe çdo kompani të përfshirë në akte të tilla. 130 milionët e beketit do t'i paguaj Edi Rama me shërbëtorët e tij dhe jo qytetarët. Parat dhe asetet e kompanive do të paguajnë për parat e humbur të qytetarëve. Së treti, një paket ligjore për deklarimin dhe kontrollin e aseteve të politikanëve dhe punonjësve publik. Politikanët dhe punonjësit publik nuk do të blejnë asnjë kostum, e jo me vila dhe makina të shtrenjta, apo shkollime jashtë vendit për fëmijët e tyre pa u hetuar për burimin e parave. Politikanët me pranga në duar janë kontributi më i rëndësishëm për mirë qeverisjen. Fundi i pandëshkueshmërisë korrupsionit dhe krimit në nivellet e larta është i vetmi fillim i vërtet i ndryshimit për Shqipërinë. Vonesa e krimit spakut, mos emrimi një prokurorit përgjithshëm, shkatërimi i gjykatave,
kanë qenë veprime të qëllimshme të Edi Ramës për të shmangur hetimin e krimeve të tij ekonomike, të koncesioneve dhe kontratave të tij kriminale. Ai tani po kap drejtsinë me shpresën se do të shpëtojë nga hetimi dhe ndëshkimin e të ardhmen. Nuk ka gjë që do ta shpëtojë, as atë dhe as ata që bashkëpunojnë me të për të vjedhur shqiptarët. Dua t'ju them të gjithë atyre që janë bërë partner në krim të Edi Ramës, qofshin ata politikan, punonjës publik, biznesmen apo njerëz të medias. Hiqni dorë sa nuk është vonë. Ndëshkimi për ju do të jetë i sigurt. O do të shpëtoj Shqipëria, o do të shpëtoni ju. Unë dhe shumica e shqiptarëve e dim se do të shpëtoj Shqipëria dhe jo plaçka që ju keni vjedhur. Nuk ka asgjë që do t'ju mbroj, nuk ka asnjë njeri që do t'ju mbroj, ju do të trishtoheni shumë shpejt, Shqipëria do të gëzohet shumë shpejt. Ju faleminderit.